Do, që thot ndryshe, në një farë mënyrë e bie se nuk po thot të vërtetën, sepse raportet janë prekur. Në vlerësimin tuaj, pra çka e shtyn një ambasador të dalë në këtë formë të jap këtë deklaratë? Dëgjoj. Nuk e di çka e shtyn, ata mund t'ja bëni pyetje atyr, nuk e di çka e shtyn, por nëse nëse në shumë etapa pra të shtendërtimit ju e njihni rolin. Kryeministri Kurti ka dalë, ka thënë që ne qeverinë e Shtetit të Bashkuar dhe vetë Shtetit të Bashkuar ai cilësojmë si aleatin numër 1 dhe partnerin më të rëndësishëm për Kosovën. Dhe raportet po çse nuk do ta bën tani kryeministri ose një zyrtar i Shtetit të Kosovës, atëherë do të kishëm arsye më shqetësu se marrëdhëniet po shkojnë duke acaru. Marrëdhëniet Kosova nuk i acarë me Shtetet e Bashkuara. Çështja, nuk mundet çështja e një dinari me lekun raportin me Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara të Amerikës t'i acarojnë këto marrëdhënie, sepse ambasadori po thotë, Kosova, qeveria e Kosovës, ose kushdo që deklaron që raportet nuk janë prekur, nuk është vërtet, po thotë, kjo nuk është rasti. Situata e fundit, po thotë, ka ndikuar në këto raporte. Ndikuar, po, po ndikimi nuk është një mas, si të them, absolute e vlerësimit. Ndikimi mundet me qenë me shkallë ndryshme ose format ndryshme. Ndikimit dhe ne e dim që si cilit ambasador që nuk i shkon fjala për një çështje të caktuar, edhe se dhe zemrohet, edhe qërton, edhe mund të shkruani, edhe mund të shkruani një raport, edhe mund të shkruani edhe një raport në departament shtetit. Deklaroi të njëjtën gjë, edhe hove një herë gjatë deklarimit sotëm e ka cituar dhe ripërsëritur disa herë. Mire, çka tash? Çka po mendoni ju të më bëni? Jo, po ju ja do të më tërheq. A do të më tërheq me apo dëshirën Vučićit? Jo, pse të tërhiqem me domosdoshmë. Po, okay, pse të tërhiqni atëherë? Se pse kem nevojë me vendos në ndyshim veprimin e shtetit ton për një deklaratë? Pse kem nevojë? Ne nuk e vendosim dyshtim veprimin e shtetit ton bazë ligjit të kushtetutës. As Shtetet e Bashkuara nuk e kanë vendosur ndyshim. Kan kërkuar kohë. Koha është dhënë, ka reflektu Banka Qendrore, e ka dhënë kohën 3 muaj ditë. Çfarë problemi ka këtu? Kur far problemi s'ka për vetë propagandë, dezinformatë që shqetësojnë opinionin, shqetësojnë qytetarët për një diçka që s'ka asgjë, diçka serioze. Për faktin se informimi nuk ka kërkuar kohë për t'i informuar qytetarët sërb, sepse është frigu që mund ketë tensione. Nuk ka tensione. Banka Qendrore e zgjati afatin e tranzicionit. Edhe usqaru që nuk e ka ndalu me bardë dinar kërkush se arrestë të kërkënd asë të shtinë burg, asë nuk ja merë parat si që merë ke policia sërbë shqiptarve e eurot nga markat në kohët e në vitëv 90-a, por thotë që gjdo nga rkes ose para që vjen ndihmë për sërbë të Kosovës duhet vje për mes gjiru logarisë. Kjo është shteti ligjor, këtë nga kam su Amerika, këtë nga kam su Evropa, qka ta të bëjmë tash ne? Ti lejojmë sërë të futin me kamiona para dhe të financojnë struktura terroriste? Nuk e bëjmë në këtë. Nuk e bëjmë me kamiona që do të futin shtetin e Kosovës. Po normal, nuk e bëjmë këtë. Shumë drejgull në këtë pikë. Gjitha këto procedura, ne u shpjeguam. E çka tash? Po. Zyrtarve Amerikanë. Po pse prapë kemi të njëjtin reagim? Pse du t'i pytni ata? Kur i pyetni pse, pse bëni kësi deklarime të pabalansuara, pse akuzoni një palë e cila respekto ligjin, pse akuzoni një palë që e pranon marrëveshjen e Brukselit, pse akuzoni një palë që e pranon aneksin e Ohrit, pse akuzoni një palë që e pranon edhe ta ashtu quajturin asociacion që me dhunë të ndoni me bon, pse akuzoni kur del deklarohet për, Serbia tërhiqet nga marrëveshja, Serbia tërhiqet nga marrëveshja, s'kini fuqi diplomatike me detyru, vetëm pak. Jo, vetëm për ta kthyer te kjo. Nëse i bën gjithë këto pyetje Amerikës, apo e vëmë në pikë pyetjen se kush është Amerika në raport me ne? Serbia i bën gjithë këto destruksione, edhe nuk e çorto kërkush.